Por që as shërbimi kontrolli të brendshëm që ka qenë atëherë, që është tani agjencia mbikëqyrës policore, sa herë denoncohet një punonjës policie dhe aty shikon që do mbyllet ajo dosje, se bëhet si peshkim ajo për të mbrojtur dhe për të pse jo dhe mund të krijohet edhe aludime nga pala që bën kallëzimin që mund të kenë marrë para. Mirë, po ta shikosh sa punonjës policie janë kallëzuar për shpërdorim detyre për veprimet paligjshme tek shërbimi kontrollit brendshëm, edhe kur ka qenë zoti Rumullaku, apo dhe personi që tjetër që është tani agjencia mbikëqyrës policore që ndruam atë, po ta shikosh, me fjalë, kur bëhet denoncimi, po dhe ai duhet të hetuar, jo tani ja delegon një instruktor, inspektori do ta hetoj, i thoj atij mos më hiq. Nuk hetohen po thoni, nuk hetohen realisht. Sa herë kemi prekur dhe në studio? Ne kemi prekur dhe në studio këtu. Ke rëmbimin e Ulvis Kanës. Jo, mos po kalon. Jo, vetëm një. Okej. A nuk dita zjo sot? Të desha të me një fjali, do zbardet, mendoni që të gjithë këta njërës? Nuk besoj, në rëmbime, drejta një, nuk është zbardur asë. Nëse kjo nuk gre një grup të shëndosh hetimor, në ndrejtimin e një prokurori ekspert dhe të sakt, jo, qështë do këtë shumë problemat. Në patëm gjarë me Ervis Martinajt, që u vu dhe kusht drejtorit për gjithësën, duke e dhonë nga kryeministri kohë 3 muje, edhe ende nuk kemi një zbardhje. Po themi rastet e rëmbimit. Ata ndoshta mund të kenë gjurmë. Ata mund të kenë ndonjë gjurmë, edhe mund të mos kenë, por faktikisht shteti gjithmonë po ta shikojmë ka pozitë rëmbimi dhe zhdukja e trupit është më e rëndë se një vrasje. Që familjarët nuk mësojnë kur se çfarë ka ndodhur. Shiko, me zhdukjen e kufomës, po ta shikosh, fillon edhe mbyllet edhe gjithë sikli. Avokat, kemi një kafe jashtëzakonisht shumë mirë poshtë në Top Channel, kështu që nëse dëshironi mund ta vazhdoni bisedën, po fatkeqësisht koha televizive ka përfunduar. Faleminderit shumë që ne për analizën, për gjitha informacionet. Tani faleminderit zoti Softa, avokat faleminderit. Shkojmë në publicitet, rikthehemi me një histori krejt tjetër, duke shpresuar të lëmë krimin edhe ngjarjet e rënda pas.